Deputetja Senida Mesi i kalon rrugën hapur socialistëve Shkodran që ta propozojnë për të qenë kandidate për kryetare bashkie. Nga qyteti i saj Shkodra, Mesi u shpreh se do të ishte e lumtur në rast se do të kandidonte, ndërsa deklaroi se potencialet në radhët e Partisë Socialiste janë të shumta. Është një pyetje e cila nuk më është ndarë asnjëherë që nga shtatori i vitit 2017 dhe aktualisht. Unë do jap një tjetër përgjigje. Jemi në një proces të brendshëm të Partisë Socialiste. Partia Socialiste dhe Shkodra ka kandidat potencial shumë të mirë, shumë edhe më të mirë edhe sesa unë. Sigurisht çdo individ, edhe unë përfshirë, do të isha shumë e vlerësuar dhe respektuar, nëse jo vetëm Partia Socialiste, po gjithë qytetarët e Shkodrës do donin apo dëshironin që unë do të isha një kandidaturë, sepse në fund të ditës jam bi e këtij qyteti. Po t'i lëm kohën gjithë proceseve të brendshme me qëllim që të dalin ai kandidaturë që jo vetëm ka vetë besimin e Partisë Socialiste, por do doja mbi gjitha të kishte dhe besimin e një pjesë të konsiderueshme të qytetarëve të Shkodrës. Ju më ta kërtheni si doni, askush nuk do donte, le të themi, të mendonte që në një post kaq të rëndësishëm është një vlerësim. Është një vlerësim për çdo individ. Unë do bëj fushatën time, por kedo që Partia Socialiste të vendosin, pasi jam shumë e bindur që në Shkodër ka ardhur momenti, sikur se kam besuar që dhe në vitin 2015 ishte momenti, për të ndryshuar dhe për të bërë rotacionin e pushtetit. Pavarësisht kandidaturës, nuk e di ku do ketë kandidaturë Partia Demokratike, unë mendoj që është momenti i duhur që gjithë qytetarët e Shkodrës të mendojnë për rotacionin, për një ndryshim. Ne në Shkodër e kemi një shprehje për ujin, apo jo? Deputetja Mesi ishte e pranishme në një inspektim për projektin Adisa, i cili parashikon të rekonstruksionin e godinës tek konvikti Safet Spahia, që dashmë do të shërbej për të vendosur aty disa zyra që do të ofrojnë shërbime të ndryshme për qytetarët. Do jetë një zyrë me një ndalesë që ofron shërbime të 19 institucioneve. Me fjalët e tjera, qytetarët shkodranë nuk kanë më nevojë që të shkojnë nga njëra zyrë në zyrën tjetër, qoftë zyrat e hipotekës, sigurimeve shoqërore, për pensione, kërkesa dhe ankesa të tjera nga gjitha institucionet e qeverisë qendrore do i kenë të ofruara në këtë godinë. Zbashku me shërbimet e veqeverisjes vendore, qytetarët e Shkodrës do kenë mundësinë që të marrin këtu të gjitha llojet e shërbimeve. Deputetja Mesi kërkoi që punimet të përfundonin përpara muajit mars, por për shkak të motit jo të favorshëm në janar, pritet që të kryhen në fund të marsit.